Elira Kadriut, një tjetër gazetare që kishte bërë le të themi një shkrim përmbledhës si për reagimin që kishte për muzeun, edhe për shqetësimin për mungesën e gjitha institucioneve artistike që përbëjnë në thelbi, jo vetëm jetën kulturore dhe artistike, po të gjithë tabanin e prezantimit me kulturën shqiptare për ata që vinë në Shqipëri. Andi, besoj ke qenë i shqetësuar, e sigurisht si për çdo kauz tjetër të kësaj natyre, ke pasur edhe ke një reagim, po me sa duket historia përsëritet. Reagojmë po njësoj dhe përballemi po njësoj për institucionet të njëjtës rëndësi. Jonida, pak a shumë ishte pavarruar kute për kohët, për kishte një diri për të përkohët muzeu për histori. Një kushë një falë, gjithon, mazë e foto të kullat, të vendosë të nga u barë të borit të përkohët histori, ma duke e të fantazi. Po më sa duke prioritet të përkohët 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 të kulla që mbulon Sahatin, kulla që do ndërtohet te Teatri Kombëtar, e tjerë pastaj kanë rradhën kultura dhe institucionet e kulturës. Kjo është një histori e turpshme, domethënë, dhe nuk kam fjalë, kemi reaguar siç reagojmë gjithë si qytetarë të këtij vendi, që më shumë se sa godina vetvete, e cila mund të ketë probleme strukturore mbas tërmetit, por që nuk ka një analizë shkencore, sepse këtu klitet është folur që ka disa probleme krisi etj. Dhe mund të kuptojë ndërhyrjet specifike, por që të mbyllesh për 4 vjet nuk arrit do ta kuptoj domethënë, sepse po të ketë një strategji për ndërhyrje në pavione të ndryshme, në hapësira të ndryshme dhe shkallë më të bëjë pa që nevojë për ta mbyllur të gjithë muzeun historik. Tani problemi kryesor, shqetësimi im kryesor është se këtu akoma nuk po sqarohet çështja e historisë njëherë. Ne duhet të fillojmë të sqarojmë mirë historinë, çfarë do konceptohet e muzeu historik, sepse është muzeu kryesor. Në akord e restauruam, po, vakum historik, një vakum historik të periudhës para mbas Skënderbeut, ne zdim akoma se çka ndodhur mbas vdekjes Skënderbeut deri në kohën Alipashës, janë një 300 vjet vakum. Si do pasurohet kjo e gjitha kjo periudhë? Nuk po shkojmë në periudhën e gjive që është shumë e hershme. Si do pasurohet pavarësia? Ne akoma sot jemi një shtet që nuk kemi 2-3 faqe me sa diun të firmëtarëve të pavarësisë, por kemi vetëm një faqe të ruajtur dhe kjo nuk diet ku është, është në turpin e shtetit shqiptar që nuk ka akoma pletën origjinale të shpalljes së pavarësisë. Ne nuk dimë realisht se çka ndodhi edhe periudhën e Zogut, sepse është një periudhë që është në librat e historisë studiohet dhe në mënyrën më shumë sipërfaqësore, shumë cekëm, ndërkohë që e dimi shumë mirë që ka qenë një periudhë me shumë zhvillime interesante për ekonominë, për politikën. Por mos më thon pastaj për periudhën e komunizmit, që për fat keq shoqëria shqiptare, institucionet shqiptare nuk janë dekomunizuar akoma dhe si do trajtohet kjo periudhë. Dhe këtu ka një rol shumë të rëndësishëm dhe Akademia e Arteve, më falni, Akademia e Shkencave, e cila në mendimin tim personal, po mos ta marrin përfyre, është akoma një institucion i cili vjen era myk komunizëm. Do më thënë janë njerës të indoktrinuar që i përkasin një të shkuare të regjimit komunizë dhe po meren me shkrymin e historisë shqiptare. Tu që këtu ka një problem shumë madhë parimor. Do më thënë kush do e njerës që do meren do rishkuar një historinë. Përse akoma kemi të pa qartë shumë momente kyqe të historisë shqiptare. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për restaurimin e godinës, që mund të restaurohet me teknologjinë e sotme dhe mund të gjendet mënyra, por çfarë do ndodhi me historinë? E gjithë historia e Shqipërisë do përqendrohet tek muzeu historik, ndërkohë muzeet e bashkive, muzeet rajonale janë në një pikë jo këtu për faqe të zezë. Domethënë paralelisht mbyllje e muzeut kombëtar do të shkonte me fuqizimin e muzeeve që janë në qytetet e ndryshme, sepse turistët do vinë. E di farë mirë, të futësh një muze sot në një muze pra, të qytetit. Pra s'ka një gjë të qartë, do me thënë, është e gjitha e pa shpjeguar minimalisht se si do të bërë.